Përshëndetje miqtë adrenalin. Edhe sot si çdo herë tjetër personazhi që kemi zgjedhur për ju është shumë interesant në fakt edhe shumë i njohur për botën e futbollit. Unë jam këtu me Shpëtim Durrën, ish trajneri flamurtar, Shpëtim përshëndetje. Përshëndetje. Unë dua të pyes pak, duke qenë se edhe ti si shumë trajner të tjerë e ke vazhduar pasionin për futbollin, pra nga futbollist je bërë trajner. Çfarë të shtyu ty drejt kësaj rruge që ta vazhdoje mos ta lije pasionin tënd? Sipari ne jemi një grup njerëzish para viteve 90 që kemi mbaruar shkollën e futbollit. Ish shkëndija e famshme e Tiranës, ku sot pasuaj pjesa më e madhe janë njerëz të njohur, trajningut shqiptar që kemi dalë nga kjo shkollë. Edhe sigurisht mbas marrimit të shkollës, sigurisht mbaruan për këtë punë, për të qenur si mësues i edukimit fizik, por edhe trajner. Kështu që mbas lënjës së futbollit është diçka normale, ky ishte specialiteti jonë, që të vazhdonim punën në ato që kishim mbaruar, pra për trajner. Si kualifikim profesional. Dhe sigurisht mbas lënjës së futbollit tek Partizani kam punuar gjithmonë e kam jetën sigurisht ose i përket profesionin shumë të lidhur me Partizanin edhe si futbollist, por edhe si trajner disa herë kam qenë në këto 20 vjet trajner i Partizanit. Ndërkohë kam qenë pothuaj edhe me ekipet më të mira në Shqipëri trajner. Unë dua të të pyes pak, cila ka qenë arritja jote më e madhe gjatë karrierës si futbollist? Sigurisht karriera ime si futbollist ndahet në dy pjesë, me ish derisa mbarova shkollën me shkëndinë e famshme që merrte pjesë në kategorinë e parë në futbollin shqiptar. Pastaj, mbas mbarimit të shkollës, kalova tek Partizani dhe sigurisht ishte futbollist i Partizanit atë kohë nuk ishte e lehtë, sepse tani përveç sistemin, tani fanellët e Partizanit e kanë peshur shumë, atëherë ishte shumë e vështirë dhe kam qenë prej 6 vitesh me Partizanin, kam qenë kam dhënë kontributin tim dhe jam krenar, kam qenë edhe titullar, sigurisht kemi dalë 3-2 herë nën kampion, finalist i kupës, për fat ato vite që luajta unë nuk u shpallëm kampion, sepse thash ka qenë mënyrë tjetër dhe ndeshjet ndërkombëtare kanë qenë shumë të minimizuara, pra është çështje e sistemit, pra është totalisht ndryshe nga ditët që domethënë arritjet tua më të mëdha që jetojmë pa normalisht thash vishë bluzën e Partizanit në atë kohë ku gjithë opinioni Partizani ka qenë një nga skuadrat më të dashur në Shqipëri, në gjithë Shqipërinë, përse përket tifozdivut, dhe thash është kënaqësi dom që kam qenë pjesë e Partizanit që këtë mbasërinë e futbollit, sigurisht profesionin e trajnerit, pa dyshim pjesë më të madhe të karrierës time, përsëri kam kaluar tek Partizani. Po arritjet e tua më të mëdha si trajner, mbeten sërish tek Partizani apo tek një ekip tjetër, ndoshta ku ke filluar fillimet e tua? Sigurisht në punën e vetë trajneri ka edhe suksese, ka edhe dështime, se kjo është profesioni trajnerit, por si trajner, ku bëj bilans, them që i kam arritur të gjitha ato që duhet të arrisi një trajner. E mira nuk ka fund, pra jam shpallur kampion me Skënderbeun, kam fituar trofe me Bezën e Kavajës, nën kampion, kam fituar kupa, kampionat, superkupa, kam qenë trajner për 7-8 vjetësh në nivel kombëtar, me gjithë sistemin e ekipeve kombëtare të Shqipërisë. Shpëtim, në gjithë to skuadra që na përmënde, te kush i ndjerë më mirë ti? Partizani është diçka e veçantë, kam qenë disa herë në periudha ndryshme trajneri i Partizanit, pa tjetë jam si në shpinë time, sepse njohë çdo gjë, ambientin, jam rritur aty. Por në përgjithësi këtë gjitha skuadrat që kam qenë, unë thash kam kaluar mirë. Jam njëri që i kushtohem punës me seriozitet. Ndoshta erdhë në fundit për një periudhë të gjatë isha trajner tek Flamurtari dhe kam thënë në intervista të tjera, kam kaluar jashtëzakonisht mirë, shumë mirë. Edhe me drejtues të në tifozërinë, pavarësisht momentet e fundit, na u prish pak ajo punë, po futbolli është i tillë. Si ndihesh ti kur kishe një përballje midis Flamurtarit dhe Partizanit? Tifozët si e prisin këtë përballje? Jo, nuk kam pas asnjë lloj ngacmimi, sigurisht për mua ishte veçantë luaja kundër Partizanit, por
profesionalizmi sigurisht i ka këto momente, sepse ne jemi profesionist dhe do japim maksimumin në atë vend ku punon. Në një lojtar që e ke dashur me patjetër në ekipin tënd, por klubi s'ta ka mundësuar këtë gjë? Kur ndërtoj skuadrën nga fillimi, patjetër që ka shumë pishmane, sepse sot është ekonomi i tregut, lojtarët që ti kërkon ndoshta më shumë janë në kontrata me skuadra të tjera, pra nuk e arrit asnjëherë 100%, po e rëndësishme që të paktën 70-80% ta bësh punën mirë në çdo skuadër që shkon. Në stadiumet tona ka ende shumë dhunë. Si mendon ti, cilët janë disa nga faktorët që e shkaktojnë atë? Dhuna, të jemi realist, nuk është vetëm në Shqipëri, në stadiumet futbollit, por në përgjithësi shikojmë çdo javë edhe në arenën botërore. Por sigurisht që këtu dhuna në Shqipëri, unë kam thënë që nuk është nga ana e tifozdikut e sportdashëve, por këtu ka një mekanizëm të keq të drejtuesve, është niveli jo i dur profesional i drejtuesve të klubeve, disa presidentëve, por pjesa më e keqe sigurisht mund të them me bindje janë arbitrimet që bën faktor në përcaktimin e rezultateve. Kjo ka ndodhur këtë vit që kam ndjerë në kuhuris tek flamurtari, janë arbitra që kemi shumë arbitra të mirë, kanë aftësi profesionale, por ajo që mundon shumë, se unë kam qenë trajner Maqedonisë shumë viteve, por arbitrime si në Shqipëri nuk ekzistojnë. Niveli shumë arbitrave tanë është shumë i mirë, por janë në gjykimin e ndeshjeve vinë me paragjykim. Dhe kjo është pjesa më e vështirë, më e tmerrshme e futbollit shqiptar. Çfarë na thuash për dominimin e Skënderbeut këto vitet e fundit? Sigurisht nuk mund ta fshehim që Skënderbeu ka qenë një nga skuadrat më të mira këto 5-6 vitet e fundit, ka arritur të fitojë gjithmonë të marrë lojtar cilësor. Dhe kjo do të na qenë një nga elementë kryesor që skuadra e Skënderbeut ka dominuar. Po për dënimin e ti nga UEFA, që tashmë është bërë një temë bisede shumë e madhe në fakt edhe na vjen keq dhe neve, si me ndonë? Unë e kam thënë edhe në intervista tjera, sigurisht, aq më shumë që unë kam qenë edhe pjesë e Skënderbeut një sezon, na vjen keq, sepse nuk është mirë për futbollin shqiptar, dhe të jetë një goditje jashtëzakonisht e madhe, jo vetëm për Skënderbeun, që është rritur si skuadër nivele europiane edhe në infrastrukturë, edhe në përbërje, edhe në rezultate, kështu që dhehet një humbje e madhe për jashtimi i Skënderbeut. Nuk mund të gjykoj pse, por goditja dhehet jashtëzakonisht e madhe edhe për Skënderbeun, por edhe për futbollin shqiptar. Cila është arsyeja që u shtyt largoheshit nga flamurtari? Ishte një dorëçe në mënyrë profesionale gjërat që ndodhin, por ruaj don kujtimet mira me flamurtarin, sidomos për drejtuesit, kemi bërë një bashkëpunim shumë mirë, por futbolli është i tillë, nuk përfundon gjithmonë ashtu siç e mendon, por e rëndësishme që ishte pozitive eksperjenca ime tek flamurtari, ku shikoj që shumë lojtarë që unë i mora sezonin e kaluar, përsëri insistohet që ti marrin në skuadër, ti renovojnë, dhe kjo tregon që unë kam bërë një punë të mirë. A keni bërë një plan për sezonin e ardhshëm, ku do ta shohim shpëtimin këtë vit? Nuk planin nuk e bëjmë ne, sepse ky sistem, kjo punë e trajnerit, jo më kot për më dha shumë skuadra që kam drejtuar, nuk i dihet asnjëherë. Sigurisht unë kam pasur edhe tani ngacmime edhe brenda vendit, por edhe jashtë. Nga jërë do unë nuk i kam pranuar, sepse kërkoj të unë gjithmonë të drejtoj skuadrë si pas ideve dhe principeve të mija. Normalisht është një jam i lirë, sepse edhe mundësit nuk janë, sepse po thuaj gjitha ekipet tani e kanë edhe trenerë të tyre, por në vazhdimësi shikojmë se të zhvillohen situatët, sepse nuk është vetëm dëshirën time, punoj, por është në dëshirën e preferencëve të drejtuesve të klubeve. Po përse përket botërorit që do filloj së shpejti, ju me këje një tifoz? Jo, ne evenimentet botërore europiane kanë qenë jashtëzakonisht mirëpritura në Shqipëri, jo
në këto situata që ka më lërë mirë, por edhe në kohën tonë kur ishim të ridonë, Shqipëria e ndiqte në mjaftë pasion, e ka qenë vetëm nga knejsi futbolli, europian dhe botëror. Atëherë kemi qenë njerëz zakonisht tri tifoza, unë kam qenë tifoz me Hollandën, por Hollanda nuk është, unë dëshë e shikoj në syrin profesional, them që do jetë një kampionat jashtëzakonisht i fort, duke padur parasysh se ka një ngushtim të diferencave midis skuadrave, dhe shikoj jashtëzakonisht me zipa e pres këtë kampionat botëror për të parë një spektakël vërtet. Ju me kë jeni tifoz? Thash jam tifoz me Hollandën, Hollanda nuk është në kampionat botëror. Nuk kam ne ndjesi, por kam qef Mesin, dhe normalisht kur është Mesi, them, kam qef fitoj gjithmonë, por nuk është të thëndu, shof skuadra shumë forta, dhe një nga ekipet që shikoj këto ndeshjet përgatitore, miqësore, më i konsoliduar, më i fort, momentalisht shikoj Brazilin, për shumë faktor, por kampionati botëror, thash, ka shumë surprizë. Shumë faleminderit për këto fjalë që na iluminove kaq shumë. Le të presim tani ku do ta shohim shpëtimin vitin tjetër. Faleminderit.